rikthyer në studio, jemi në tryezën e diskutimit dhe në këtë moment do t'i kushtojmë vëmendje femrës në karrierë, dhe asaj pjesës së familjes. Një grua, çfarë bën për karrierën dhe çfarë bën për familjen? Dhe në cilat shtete janë më të favorizuara? Do thonë që ka mundësi që të ushtrojnë karrierën e tyre? Mirë, temë interesante, por patyshim edhe shumë e thellë për të diskutuar dhe për pse jo, për të përcjellë disa mesazhe të rëndësishme. Përpara se të kalojmë në diskutim, doja të jep një informacion shumë të shkurtër, të cilit po i referohem konkretisht pikërisht për temën që kemi sot, gratë mes karrierës dhe familjes. Një studim i ri ka zbuluar se vendet të cilat ofrojnë mundësi të mira karriere për gratë, dhe këtu i referohem kryesisht vendeve skandinave, veçanërisht Islanda, u zbuluan se ishin lider në nxitjen e avancimit të karrierës së grave. Studimi i kryer nga ekspertët sigurisht që kanë përfshirë dhe janë ulumtuar në të dhënat e ndjekut gjinor, kryesisht nga Forumi Ekonomik Botror për të identifikuar vendin më progresiv për punësimin e grave dhe e renditi Shqipërinë të 5-të në Europë si vendi që ofron mundësi të mira karriere për gratë. I nevojshëm si informacion se kështu do shtrojmë dhe diskutimin tani. Jemi të mirë, ton, të po, renditur në vëndin e 5, mirë jemi. Nga e lumë turisë në 87-ën, te gratë, për të diskutuar të gjitha këto, kemi të ftuar, knajsi të kemi në fakt sot në studion ton, Pranvera Skana, pedagoge. Mirëmëngjesi, faleminderit për ftesën. Direkt nga Berlini në mirëmëngjesi Shqipëri. Faleminderit. Faleminderit. Si e sheni këtë renditje në vend të 5 të Shqipërisë, le ta nisim nga këtu? Në fakt është një statistik që nuk është gjeneruar brenda një nate apo brenda një viti, do thoja. Është një statistik që na bën krenare, jo vetëm në arenën lokale në Shqipëri, por edhe si na shohin të huajt gruan shqiptare ose figurën e gruas shqiptare. Unë do thoja ose do klasifikoja dy arsye të këtij rezultati. Arsyeja e parë lidhet me ADN-n e gruas shqiptare, ajo çfarë përfaqëson vajza dhe gruaja në këtë shoqëri. Gruaja shqiptare ka një identikit shumë veçantë nga gratë europiane. E do pafund arsimin, është ambicioze, është e sakrificës, ndryshe nga shumë gratë të tjera në botë, ku politikat sociale e ndihmojnë gruan. Për shembull, kemi rastet ku kur jeni nën beqare ose në single mother, shteti merret me akomodimin, me ndihmesën për rritjen e fëmijës e të tjera asistime. Pra një gruaje në Europë nuk i duhet shumë për të sakrifikuar sa ishtë dashë një gruaje në Shqipëri, e cila, po të kësejmë kokën edhe në kohën e komunizmit, emra si Musine Kokalari, Liri Belishova, motrat Qiriazi dhe shumë të tjera, e donin protagonizmin në shoqëri, edhe pse komunizmin e vedim që i censuroj, i internoj edhe... Pra ka një protagonizm, pra ka një ADN-t veçantë gruaja shqiptare, ishtë dashë për të sakrifikuar. Arsyeja e dytë, me lejonin që unë du ta them, se nuk kem duke bërë qokë që në pikët mëngjesit, po lidhet me vizionin e kryeministit Rama për ta profilizuar lart gruan shqiptare në shoqëri. Në këto vite... Edhe kjo është e vërtet, në këto vitet moderne, pra të 15 vite do thoja, pra ndryshë nga komunizmi, për specifika që dihen, Rama ka qënë kryeministri i cili ka... i ka dhënë vëmendje të dedikuar gruas në administrat, në qeveri, madje në çdo takim që ai bën fton gjithmonë gratë dhe vajzat për të marrë pjesë dhe për të bashkuar drejtimit në të një vendi. Pra unë do i klasifikoj këto dy arsye. Para ADN-ja jon që jemi gratë forta, karizmatike, me dinjitet që luajmë disa role në shoqëri, pra krahasuar dhe me botën perëndimore, dhe së dyti vizioni i kryeministrit që na ka bërë që të kemi këtë statistikë sot, duke lënë mbrapa vende si Zvicra, vende si Franca, Anglia, Luksemburgu, Italia, shumë vende të tjera. Në fakt ju prekët pak përsa i përket dhe theksuat gratë në karrierë dhe gratë në politikë dhe një ndërto për mëndët edhe aktivizimi gratë në pushtet dhe kur aktivizohesh në pushtet në do një herë është dhe luksi madhë shumë. Nga tjetër shohem edhe nga institucionet e tjera ku gratë ka një piesë vendimarje të rëndësishme. Pyetja ime për ju është se sa rëndësi i kushtojnë karrierës gratë në vendin tonë, qofë në politikë, qofë në biznes, apo në profesionet e tjera? Valbona, po ta shikosh që gjitha vendimarjet sot të grave dhe të vajzave për të kryer familja o për të qenë nëna,
është gjithmonë e shtyrë. Pra, nuk e kanë farë në prioritet krijimin e familjes për para krijimit të një pavarësie ekonomike edhe të një karriere. Mjafton që ti të shikosh në një udhtim, në një avion, ti has gra dhe vajza, të cilat janë duke shkuar jashtë për të ndjekur një konferencë, për një trajnim, janë pjesë e një organizatë ndërkombëtare, një OIQ-je, janë pjesë e një delegacioni, dhe pa diskutim globalizimi dhe teknologjia e ka impaktuar mirë rolin e gruas edhe vajzës në shoqëri, jo vetëm në shoqërinë lokale shqiptare, por edhe jashtë. Pra, ti shikojnë që është kthyer në një prioritet në ditët e sotme. Karriera, pavarësia financiare dhe është vendosur në një kënd të jetës tënde, aspekti personal, qoftë dhe familjar, apo të qenurit nën. A parajgjohen gratë në karrierë dhe shpeshherë jemi mësuar duke dëgjuar u bë kjo, po si arriti ajo atje, po kush ja dha këtë, do më thënë, a jemi ne parajgjues? Ne jemi, kemi qënë një shoqëri maskuliniste, sot më pak, por janë stereotipet të kaluara tani më, përsa kohë që auditoret, institucionet private, administrata, spitalet, të tjera këto profesionet lira, janë të dominojnë gratë dhe vajzat. Kështu që unë mendoj që është e kaluar si mentalitet. Mendoj që nuk duhet të kërkoni më tepër se do fillojmë të dalim protest. Diskriminim pozitiv. Diskriminim. Erdi dhe kjo ditë që ta kthejmë diskriminimin në formën tjetër. Pyetja ime që unë nuk heq dot dorë nga të tjera pyetje. Të di janë më të paguarat gratë në Shqipëri se burrat? Jo, nuk është... Nuk kemi arritur në këtë pikë. Jo, më lërë ta shpigoj edhe këtë pikë, se gjithmonë, në fakt, unë jam në karirë akademike dhe një kolegu im mashkull dhe unë një grua, të dy kemi të njëtën pag nëse jemi në gradën shkencëtore doktor shkencash. Për një rritë nga ne mund tjetë me një gradë më të avancuar, apo më shumë eksperiencë, merë më shumë të ardhura se sa unë. Pra nuk ka një diskriminim të pagave në kuptimi gjinor, por... Çfarë bën ndryshe realitetin në Shqipëri dhe bazuar tek raporti është oportuniteti që ka një vajzë për të punësuar dhe për të promovuar më shumë se sa një mashkull. Pra kjo është diferencimi që e pikas edhe faktorët ndërkombëtar dhe këto organizata që bëjnë këto monitorimet, kuptojnë që Shqipëria, edhe sistemi i privatit, por edhe ai shtetëror, e favorizon më shumë gruan shqiptare, duke që më e përgjeshme në krahasim me burrat. Pra, kjo është ajo diferencimi, nuk ka të bëjë fare me pagat edhe me... Pagat janë të vendosur nga Ministria e Financave. Por jo vetëm në aspektin, nuk lastu vetëm në aspektin në fushën publike, edhe në biznesin privat, nështë edhe në format e tjera. E shikon si tendencë, e gjari burimet njërzore edhe në privat janë të predispozuara për të rekrutuar vajza dhe gra për parateje. Ndodhe dhe kjo. Kemi shumë gra që kanë thyer tabu, janë pjesë e politikës shqiptare, ajo që na bie më shumë në sy, a e bën kjo faktin që Shqipëria të rënditet si nga vendet më të mira për gratë në karierë pranverë? Kur themi kanë thyer tabu, unë nuk do ndalem të gratë e ditëve të sotme, por do ndalem tek disa zonja të cilat na kanë përfaqësuar me shumë dignitet në fillim të viteve 90, ku Shqipëria ishte akoma shumë fanatike për ta parë zonjën ose grua në një rol drejtues, kishte mentalitet më të izoluar, ishte shoqëri maskuliniste, dhe gjitha këto zonja, për shembull, dua të përmend emra si Arta Dade, Ermelinda Meksi, Makbule Çeço, edhe shumë zonja të tjera që mua nuk më kujtohen për momentin, unë them që këto zonja na kanë bërë krenare dhe në gjithë këto historinë e pluralizmit në Shqipëri, nëse duhet shikojmë figurën e gruas në leadership, këto kanë thyer tabu, pra që kanë mbijetuar, na kanë përfaqësuar me shumë krenari në një terren që nuk kanë patur dhe eksperienca ose modeli për t'ju referuar. Sot është më kollaj, aksesi është më i madh, eksperienca është më e madhe, mundësit janë më brillante dhe nuk do e cilësoja sot tabu. Më lërë të them vetëm një detaj, unë vinë nga veriu Shqipëris, vinë nga Mirë Dita dhe Mirë Ditorët kanë zgjedhur në legislaturën e parë në Mirë Ditë një grua të parë deputete, Marie Biba. Pra, ka të kalimin e një mentaliteti, po them, konservator, për të parë një grua
deputete, pra duke një tabu, do thoja. Kështu që një mentalitet verior, në mandatin e parë të zgjedhjeve pluraliste, zgjedhi një grua. Kështu që ka një domethënie në fakt që gruaja në Shqipëri, që në gjenezë të saj, pra ka një përqafim, po them, publik edhe. Nuk e di nëse do të përpiqem, ose po e shohun në këtë tillë këndvështrimin, por besoj se e konstatoni edhe ju që në përditshmërinë tonë, profesionet gjithashtu janë në nivele të barabarta të punësuarit dhe aspekti gjinor nuk është se më diskriminohet apo shifet në një këndvështrim ndryshe, por gjithandej po marrë një fuqi normale dhe më vjen mirë për këtë. Është kjo si, le themi, rezultat një bashkëpunimi, nëse mund ta quaj bashkëpunim, të gjithë qytetarëve, përfshirë këtu kryesisht meshkujve për mbështetjen që japin partneres, koleges apo një familjare, qoftë motra, nëna në një rast tjetër. Është konstatimi drejt? Unë deri diku, unë e thash në kryetherës, me shkollimin e gruas ka një tejkalim të mentalitetit konservator. Dhe ky është suksesi ditëve të sotme. Dhe pse është kaq specifike në Shqipëri? Sepse ambicia jonë është ndoshta për shkak të disa rrethanave më e dedikuar se sa një grua europiane, e cila ka një sistem, po them, qeverie që merret me suportin e saj, me shkollimin e saj falas, me akomodimin e falas, me spitalet, me shumë oportunitete. Ne duke patur një mungesë të oportuniteteve, na është dashur për të mbijetuar, ndoshta më shumë edhe për të marrë përsipër shumë role në të njëjtin moment. Të qenurit grua, shpesh herë e ka bërë shumë të vështirë ecjen edhe të ketë sukses në karjerë. Shumë peripeci që i krijojnë, që nga fakti krijesi bukur, si që është të jesh grua. Nga ana tjetër, pengesat mund të jenë pengesa nga gjinia tjetër, për nga ana tjetër mund të jetë dhe penges femra femrës. Sa mbështetë se jemi ne si femra me njëra tjetër në kur bie fjala për të mbështetur për karjerën e saj? Unë nuk është që e kam këto si eksperiencë për të thënë nga vetja, për hirtë vërtetës, por një problematik që unë shofë në Shqipëri, edhe pse statistikat na miklojnë për rolin e gruas shqiptare që është nivellet larta, por shofë gjuhën seksiste në media. Problemi aktual sot që neve kemi patur edhe shumë fatkesi në vetvrasje, TikToku e shumë eksperienca që për hirtë vërtetës nuk është shikohen shumë në kulturat perëndimore. Dhe unë sa do shikoja këto elementin e mbështetjes tonë, do shifja këto elementin e një mbështetje ligjore që të hiqi dorë nga këto mekanizma bullizimi që një mik, një partner, një mikesh të mos më bullizoj online. Pra, unë këtu e shoh problemin më të madh aktual lidhe me gratë dhe vajzat. Për mua nuk ka asnjë lloj, mund të ketë raste sporadike të këtyre, ishte sa po përmendeve Albona, por nuk e shoh fenomen makro të shoqërisë shqiptare që neve sulmojmë njëra tjetrën apo nuk e mbështesim njëra tjetrën. Problemi makro ka të bëjë me gjuhën seksiste në media. Po, ne folëm për karrierën, po koleg, na fut pak tek familja, domethënë, karrierë plus familja. Tek familja, dashur koleg, është dorëzuar stafeta me kohë. Është kot që ndale, megjithatë po bëjmë ato pyetjet tonë me shpresën se mund të ketë disi ndonjë ndryshim të vogël. Për burrat, po që jemi hallin burrave tani. E vërtet është që prej kohësh stafeta, e thënë kështu në gjuhë popullore, është dorëzuar bashkëshortes. S'ka më të ardhurat, vendimarrja është gjithmonë te gratë. Këtu të pak nuk ka ankesa. Nuk ka ankesa fare. Administron shumë mirë nga zonja e shtëpisë dhe le të vazhdojë ashtu gjithmonë. Po e shtrit diskutimin në një tjetër nivel. Marrë parasysh faktin që Shqipëria po bëhet gati të jetë pjesë e Bashkimit Evropian, këtij rrugëtimi fantastik, sigurisht të emancipues të gjithë profesioneve dhe individëve veçanërisht. Jemi në gatishmëri, le të themi në nivelin e dur për të barazuar me vendet e tjera të Europës, qoftë në tendencën për të kërkuar më së tepër në raport me profesionin individual që kemi apo për të qenë dhe pjesë e garave të mëdha, si ekzistencë femërore flas. Dua ta nis që me universitetet. Për sa kohë që numri i vajzave dhe grave në universitete është masiv dhe dominant, kjo tregon një përgatitje për nesër për tregun e punës. Duke punuar me të rritë, shoh që ata zotrojnë disa gjuhëtuaja. Ndryshe nga të rritë të tjerë europian, në auditor ti
mund t'i referosh një leksioni apo një materiali në gjuhën franceze, italiane, angleze pa diskutim, dhe kjo e bën që të rinj shqiptar në mënyrë kategorike janë të dejnë, por dhe gratë dhe vajza që po flasin për temën, janë të dejnë për të përqafuar çdo rinjsi dhe çdo po them feedback që ndërkombëtarët apo integrimi në BE do kërkojë. Më pëlqen shumë ky këndvështrim, edhe e japim edhe në formë mesazhi. Megjithatë ne jemi në përfundim, Të lutem, merre mesazhin e duhur. Të doja pranver të na jepje një mesazh. Unë besoj që a jeni shëmbulli më i mirë i femrës në karrierë, e suksesshme, dhe nga ana tjetër e preferuar nga studentët. Edhe nga vajzat, por edhe nga djemtë. Edhe shumë elegante ta shtoj unë se më ta konda them. Ishte një vlerësim për të anisë ditën kaq bukur sot, kështu që e meritoi. Nuk besoj që e meritoi. Ka në Shqipëri ka shumë vajza dhe gra që janë vërtet model dhe për të adhuruar. Pa diskutim që studentët unë ndihem krenar, sepse janë të përgjegjshëm. Dhe kjo e diferencon shumë me kulturat të huaja. Unë do thoja që për vajzën dhe për gruan, shkollimi i mirë është gjëja më dinjitoze dhe nuk e lë asnjëherë në balt. Ajo për cilën ne gjithmonë kemi nevojë në çdo, mendoj, periudhë të kohës, etap. Kemi vuajtur shumë nga kjo më herët? Unë referova periudhës komunizmit, kemi vuajtur nga sistemi, por jo që vajzat dhe gratë kaq më inferiore dhe më pak të shkolluara. Pra Vera, faleminderit që ishit me na. Shumë kënaqësi, faleminderit juve. Ditë të bukur e të mbarshme.